Azemi nuk është shembol as për berishën as për kundërshtarët e ti. Nga mero baze, Azem Hajdari nuk ka këfrëm zonë sot në opozit, tipologjia ti si politikan sot nuk përkon mas një profil politik në opozit dhe mas një objektiv të grupeve të saj. Azem Hajdari nuk mund të jetë shembol për grupin e berishës, Jo vetëm për faktin se Berisha është arsye e vdekes e ti, por mbi të gjitha se gjithë betejen e ti të të, të vjeqare në politik, nga 1990-a deri me 1998-ën, a je pati kundër sa li Berishës, për jashto 4 ditet e djetori që e kishte me diktaturën, gjithë pjesa tjetër jetës e ti ka qenë një luftë të përdiqme, herë eftot, herë e hapur, e herë shpërthyë vetëm kundër sa li Berishës, dhe kjo ka zjatur deri 2 minuta para se të vdiste, kura i e nëzorin e prit, i bindur sa Azem Hajdari i kishtë siel hasmin e ti në obor për të vrarat të, dhe kështu i përdori ata për të hequr qafë Azemin, të cilin e kishtë më shumë problem sa ata. Grupi Berishës kërkon të mbjetoj në politikë kundër Sheba dhe përëndimit në tërsi, dërsa Azemi është politikani që i hapi dyërt pranis Amerikanë dhe përëndimit në Shqipëri. Grupi Berishës po përpi që të mbjetoj në politikë, duke përja shtuar atë pjesë të opozitës që është kundër Berishës, njësoj si që bënd të Berisha dikur me hajdarin dhe mbështetësit e ti. Grupi Berishës po përpi që të mbjetoj në politikë, duke u pas i lirmetës, Dërsa Azemi edhe pse u përjashtua nga Berisha prej PD në janar të vitit 1997, nuk pranoj kur të ikte nga partije dhe të fshije pas grupimeve të tjera, por këto dhe shumë arsyet të tjera, Azemi nuk është një shembul i mirë për Berishën dhe grupin e ti. Pasi edhe të vdekur e kanë kunder historinë e ti, në gjdo hap që hedhin, Azem Hajdari nuk e ndimon do të asë bashën, edhe pse këti të fundit nuk i duhet edhe asë ka marë mundin të përdor. profili agresivi Hajdari të është kunder të e profili të urban të Lulzim bashës dhe gjuës së ti politike, duke që një politikan pa shumë skrupuj, Hajdari sot nëse do të ishte në vend të Lulzim bashës dhe të akishtë ndjerë prej letës ka shberishën nga zyrat e shqup, dhe mos o mund ta akishtë rraur dhe vetë, lemë pastaj nëse dhe të kishte ka që nga përëndimi sa ka basha, A i do të bënë të berishën mos të dilë të mas në, TV, në djali të vënë e djelit të vetë. Grupin e gazbardit po ashtu nuk e ndimon do të shembuli ti, pasi ata janë tani një grup servili berishës. Paka shumë si Tritan Shehu me 1997, i cili formalisht ishte kuretari për dë dhe kishte përjashtuar Azemin nga partia, por kure ta konte në kafe i hidej në qafë. Kështu ndodhi një herë ndërsa unë me Azemin dhe yllir akipin pinim kafe në Rogner, kur Azemin sa po e kishin përjashtuar dhe Tritani në kra me një investitor italian po fliste pa pushim italisht dhe në përshëndeti gjithë dashuri. Po që me këte Azemin që e përjashtua, i përjashtu ati, thash unë. Azemin? S'kemi me Azemin. Azemin e ka mikë. Si Azem mirë, nga shtepia mirë. Shpetësie me të cilën fliste ishte krasueshme me një robot të kurdisur, Azemi nuk e ktheu kokën fare prej ti, vetëm griti pak zërin dhe tha, ikor të ritan se sa vetëm mblidhen ty në sheshen Skanderbej, mua më mblidhen në mirdit kur më bie goma e makines. Paka shumë kështu është grupi i bardhit sot, nda i lodhën kot në e tyre për të përkujtuar Azemin. Si dhe mos berisha që e ka vrar vetë, nuk e hynë në punë për asgjë, vetëm sa u kujton të gjithëve një armik të ti, të tjere të pakte nuk e njojnë dhe asë e përkujtojnë pasi nuk u duhet, dhe mirë bëjnë, ashtu dhe i është me i qetë.